بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hamdi koftë Allahu Gjellëshanehu, vetëm atë falenderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë dhe falje kërkojmë, ndërsa lutjet dhe bekimet Allahu Gjellëshanehu qofshin mbi të dërguarin e ti Muhammedin a.s., mbi familjen e ti dhe mbi gjithë ata cilët të ndjekin në rrugën e fesë islame dhe në ditën e gjykimit. Vëllezër dhe motra të nderuara, më lejoni që t'ju përshëndes me assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja, mëshira dhe bekimi Allahu Gjellëshanehu qofshin mbi ju. Kam kënaqësinë që në emër të Këshillit të Bashkisë Islame në Skënderaj, po dhe në emër të Kryesisë së Bashkisë Islame të Kosovës, t'ju shprehi mirë se ardhin në këtë tubim, tubim i cili kushtohet pikrisht njohjes së bërshtetasit më të madh, udhëhesit, liderit, kandilit dhe pishtarit ndriçues dhe mëshirës e njerëzimit Muhammed Mustafas. Kam kënaqësinë që që të shërojë mirë se ardhi profesorëve të ndëruar nga Shqipëria mem, në krye me profesorin e ndëruar Ferit Bikun, mirë se keni ardhë, po ashtu kam knasin që të falenderoj për prezencën e tyre dhe drejtorin e Ministrisë së Arsimit, dhe thotë për Komunën e Skënderajt, po ashtu dhe drejtorin e Drejtorisë për Kulturë, si dhe gjithë pranishmit të tjerë. Pasi tema është pikrisht për Muhammed Mustafa, në nuk do të tu marrë kohë për këtë temë, për arsye se besoj që profesori nderuar do të fletë mjaft, edhe me siguri që do të përfitojmë nga ligjërat e atij. Mirë, po shpirtimisht do të them që edhe pse sot këtu në sallë nuk është ndonjë numër i konsiderueshëm edhe i madh, besoj se çdo herë njerëzit e zgjedhur, njerëzit e dalluar dhe të veçuar, jo çdo herë janë në numër të madh, zakonisht janë në numër mesatar ose në numër të vogël. I përkasim fesë islame, fecin e në lavdje në shani u e zgjodhi si udhëzim, si udhërëfyës për njerëzimin, fet paqës edhe tolerancës. Lavdje në shani unë kërën thët, inë në dina indë Allah il Islam. Feje e vetë me pranuar të ka lavdje në shani u është feje e paqës, feje e tolerancës, feje e drejtsis, feje e barazis, feje e cile e nëzori njeri unë nga rësira dhe e dërgoj apo e shpuri në dritë. Feje e cila i zbarë fëtyre njeriut në këtë dunja edhe bëhat si sebeb që t'i zbarë fëtyre në botën tjetër. Prandaj ne si musliman ndonë se në kohëra cilët pojetojmë nga njëherë ballafaqohemi me sfida dhe me problemet cilat nuk ndihemi ndoshta komod edhe mirë, mirë po prapë se prapë duke pas parasysh që i përkasim kësaj feje madhore e kemë për obligim që ndihemi krenar edhe të mundohemi që të lartësojmë fjalën Allahu Gjellëshanehu dhe t'i përqojmë perlat dhe fjalët e arta të Muhammed Mustafas të gjithë njerëzimi, nga se dhe Allahu Gjellëshanehu, si që dhe gjumë dhe lezuesin tonë të ndëruar të Kur'anit madhërishëm, wa ma arsalnaka ila rahmatin lil alamin, pra ty o Muhammed nuk të kem dërguar për ndonjë qëllim tjetër përveç se mëshirë për njerëzimin. E mëshira nuk nënkupton thjesht vetëm të kesh dhe mëshurin dhe një personit, po me fjalën mëshirë nënkuptojmë që të zgjatë dora njeriut, që të nxirret nga errësira dhe cilët në dritë. Prandaj ky është edhe qëllimi i Muhammed Mustafas. Derisa jemi në këtë rrugë, edhe përballë sfidave dhe problemeve që kemi, pra nuk duhet pasnjëherë të përulemi, por përkundrazi ta ndiejmë veten krenar që përkasim i fesë që në Allahu Gjellëshanehu e zgjodhi për njerëzimin. Prandaj Allahu lartmadhëshëm Kur'an thot: "Wala tahinu wala tahzanu wa antum la'lamun." Mos u ndjeni për ulën, e asë mu su pikloni për faktin ose për arsyen se ju i takoni një feje se cila u bën që tjeni krenarë dhe tjeni të lartësun ndaj njerëzve të tjerë. Për të qenë krenarë, për të qenë të lartësun edhe për të qenë privilegjuar dhe dallon nga të tjerët, pra do t'i përmbami urdhrat të Allahut Gjellëshanehu dhe përsimet Muhammedit alayhis salam. E kem pa emrin këtu ndoshta nganjëherë si pyetje në duket mjaft e çuditshme, e njihni këtë njerije për fakti se gjithë kemë dëgju për te, pra është Muhammed Mustafaja. Mirë po a thua, e njofim tamam jetën e tije, e njofim tamam shëmbëltyrën, punën dhe primtarin e ti, këtu është edhe poenta dhe esenca kryesore. Për arsye se ne shumë herë dëgjojmë për emrat ndryshëm të njerëzve,
Mirë po, nëse nuk e njofim në detalje, në thellësi dhe në brendësinë e tije, sikur se nuk e ndjejmë veten se jemi afër tije, edhe shumë herë edhe nuk e dojmë. Njeri vedon një gjë vetëm atëherë kur e njeh, edhe e kupton që është e çmueshme edhe ka vlera. Prandaj për të dashur Muhammed Mustafan, kemi nevojë ta njofim atë. Edhe derisa e njofim, do të jemi më afër tij, edhe derisa e njofim, do ta dëgjojmë edhe më tepër. Edhe kur e dëgjojmë, besoj që do të bëhet si shkak edhe motiv që edhe ne do të shkojmë drejt shëmbëlltyrës edhe veprës, cilën ai do të thotë kreun këtë dynjë dhe mesazhin cilën ne përqej tek ne. Edhe një herë për mos më marr kohë, falenderoj për prezencën tuaj, edhe uroj që ky numër i bekuar i njerëzve cilët janë këtu të rritet ditë a ditë ashtu siç është edhe duke u rritur. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.